Përshëndetje miq të dashur. Shkojna me videon e radhës, bodyguardi i njerkës së Kosovës, Haxhi Avdyli. E pash një emision dje televiziv, edhe pardje, një tjetër emision, ku ka folë për Albin Kurtin edhe për votuesit e Albin Kurtit. Kështu që, po ndëgjojmë videon miq edhe diskutojmë së bashku, ju lutem. Ashtu siç kum hi në politikë parimor, du me dalë nga politika parimor, por okay. jo duke e shtri qafën për një interes të ngushtë, për një pagë deputetit, as për asnjë post në politikë, sepse mbi postet qëndron dinjiteti, njerëzillaku dhe besnikëria. Okay. Kjo shumë e vërtetë ça po thu ti, po tu ti është zero. Sepse kena pas shumë respekt për ty, kena mendu që je dikush tjetër, po na dole dikush tjetër. Pikërisht për to, po të thom, je zero, sa i përket kësajna besnikërisë e, që pe bon veten kështu engjëll. Po shkojna miq. Unë mendoj që edhe gjatë pas mbledhjes, edhe i falenderoj deputetët e Vetëvendosjes që privatisht më kanë thonë të lumtë, të lumtë, po më vjen shumë mirë që ti je njeri besnik ndaj mikes tane politike. Kush e kesh veten o Haxhi Avdyli, o bodyguardi i njerkës Kosovës? Ku na po ja shet këto neve? Emnat ku janë? Kush të ka thonë? Masi s'po ta bon këtë pyetje, analisti po ta boj unë. Kush janë ata tre shokë që të kanë thonë ty? Pe, pe ata deputetë të Lëvizjes Vetëvendosje. Normal që ti livdon veten. Por ato çka ti e livdon veten, ato nuk numërohen. Kur dikush të livdon, atëherë është diçka tjetër. Ato jem ka thonë, jo si kum thonë, jem ka thonë, bravo i koftë, jem ka... Ato i merr era. Ato janë të kota, fjalë të kota. Privatisht thua Privatisht të lumtë më kanë thonë, mm -hmm. sepse kësi njerëz i duhen politikës. Neve... A veç kallzona kush? Vërteto, Dokumentohe edhe të kërkoj falje. Veç tregona kush po të thot, kush të ka thonë. Se nuk je për me thonë, bravo të lumtë. Derisa je konë, po, keni punu si ti si njerë Kosovës, bravo konë. A pe që ndodhi tradhtia, ti përkrah, përkrah tradhtorin, ti je njësoj sikur ajo. Ma i keq është ai që i mbron krimin, se edhe vetë krimit që ka bo. Krimineli që ka bo krimin. Këta ti je mjek, të do me ditë ma mirë se unë. Po na pëlqen që si jemi neve, më kanë thonë. Na kishim pas qef ju me konë n'politikë. Vallahi para sa po mundesh. Më fal. Po gënjen, më fal. Se me me pëlqy ata dalin për atë me ne, siç janë dalë tjerë. Këto shitja dikujt tjetër jo neve. Bashkë me neve. Po kur pe shohim që ti je kaq i vendosun për me mbrojt po. të drejtën, me mbrojt një mike tane politike, hallall të koftë. Nuk është kjo hallall të koftë, po. Po e mbron një tradhtare. Hallall, edhe po them hallall të koftë. Se ja ke ngjit vetë emrin tradhtar. To po, respekt për ty. Në rregull jem. Këta deputet e listës Guxo e kanë përjashtu. E ti po më fol mu për njerkën e Kosovës, po na fol për njerkën e Kosovës, që ajo është melaqe. Për 5 vjet dy shtëpi janë marigonë, një në Shqipëni e një në Australi. E i thot Albin Kurtit, bixhoz nuk luhet, nuk i thot s'ia përmend emrin. Po s'ka nevojë se aty veç Albin Kurti është merret me me Serbinë. Edhe me Evropën, sa i përket çështjes së Serbisë. Të të kush është presidenta dhe kryeministri. Kjo direkt i shkon, direkt i shkon për Albin Kurtin. Ato e thuja dikujt dhe jo neve. Po masi që gazetari s'po të pyet, analisti, po të pyes unë. Ja, ato neve s'mundesh me na shit. Edhe që je doktor. Kanë thonë privatisht. S'po tham, po minimumi 3. Hiç s'e besojmë në ato, hiç absolut. Kështu që në këtë drejtim unë vje keq për Donikën, sepse mendoj që ka mujt me ka një balans shumë e mirë në politikë mes edhe Vjosës edhe Albinit, po Donika e vendosi me marrë anë kështu në kuptimin politik. Donika ka vendos me marrë anën e duhur. anën e patriotit, jo anën e tradhtares. Këto ti e di ma mirë se na. Kërkush nuk e merr anën e tradhtarës, asnjë njeri, ose tradhtarit. Unë vetë kom bo Haxhi Avdyli, në këqyri video, unë kom video se kom shty hala, për njerën e Kosovës. I kom thonë, none, një e, mbretreshe, të në kom në Kosovës. Sa ka punu mirë. Ama kur të dredh bishtin, të vinë tjerat mrapa. Sa të punojsh mirë, ti je në rregull. Po je me ja bo sikur e lopa e mirë, që i qet 20 kg tomël, në fund i ka në onën shkelëm. Na, s'lejohet ashtu. Boll, për sta jem në diaspora. Boll e keni shkry, e kanë shkry 20 vjet Evropën, boll. Më fal, Kosovën, se me kon zëri ma kritik i vazhdimit punëve të mira në në presidencë me Vjosa Osmanin, unë i uroj fat, ju Po qysh me kon punët mira, pse s'pe fol në realitetin o burr? Qysh me bo punë të mirë me një presidente apo me një njeri të Kosovës që shkon mrapa Albin Kurtit, bën puç, bashkëpunon me skije, me sërb. Kjo është realitet e ka po bota. U bo vlla me Ramën. Kur je bo Rama vlla? Rama na shkeli neve. Me Ballkanin e hapur. A na shkeli. S'po ta hiq kufirin në Kukës, a kufi ka qitë Kosova. E, në Kosovë, domethënë, ka qitë Serbia. Pse s'pe hiq ai, kur është patriot? A tha Mitrovica është tokë e askujt? Kur u bo kjo mikesh me to? Këto kallzoj Haxhi Avdyli. Mos qit pallavra këto. Se është turp. Për sy të baltë është turp. Se je mjek. Populli ka respekt për ty, ka pas respekt për ty. është turp me dalë me gëni para televizorit, këto sa i ka thu. Nuk i hanë populli këto fore, mo. I keni ra të mirës me shkelëm. Uroj suksese, por partia Guxo është me Vjosa Osmanin. Si personi që e ka themelu këtë parti, unë jam qaj që e kum themelu partinë Guxo. Krejt në rregull është. Unë jam qaj. Krejt në rregull. Unë jam qaj deputeti i LDK-së me dy mandate që kum dal 2020-ën e 2019-ën e 2017-ën edhe kum e kum e kum kriju bashkë me Vjosa Osmanin qit frymën e partisë Guxo. Edhe qaj qaj erdhën. Shumë e vërtetë. Ata njerëz votun për Kisha marrë vota, isha bo deputet, po absolut nuk jam unë në politikë për deputet, se unë jam doktor shumë i suksesshëm. Atëherë për çka je në politikë pra? Nëse s'je në politikë për deputet, për çka je? Edhe në një farë mënyre, një farë mënyre unë jam për parime, për kauza. Në këtë rast po dojnë me linçu Vjosa Osmanin, edhe po a di pse po e linçojnë? Ata po menojnë që kjo grua, edhe na e shkelëm këto, e quajmë shkinë motra Gjuriqit, edhe puçistja e Edi Ramës, se kjo Tu e ki shumë gabim, Sa për që pëlluj është femën e shkelë në sene, e ki je ka e fut pe korneri, je ka e fut shumë, shumë keq, se na është burrë, na është grue, na kena kritikue çdo konë. Pse se kanë sulmue Atifete Jahjagën? Këtë mënyrë që qysh pe sulmojnë këto, për çfarë arsye? Ajo s'ka bo puç, as s'ka bo tradhti. Ajo ka qenë presidente. Gabime, a ka? Absolutisht po. Gabime ka edhe kryeministri. Ka, patjetër ka. Ama jo tradhti. Ama jo tradhti. Jo tradhti nderum. Mos ja fut kot. Se s'i han populli këto fore, mo. Kot e keni. I keni ra të mirës me shkelëm. Pik. Epoka juve ka mbaru. Me tradhtinë në Amerikë, bashkëpunim me Edi Ramën, keni kapitullu. Po do më boje me zoja se Albin Kurti. Në atë kuptimin kështë unë jam këtu tashti. E me bo thikë, mrapa shpine. Pa vetë hiç kryeministrin, pa bisedu me kryeministrin hiç, kur ky kryeministër e bune presidente. E ti del të më gënje mu këtu më thu jo, peshane, pe thënë sane. Pa hongër hudër, era s'vjen. Këto a di shumë mirë se ti je mjek. Shumë mirë di këto. Kjo grue edhe shkelëm, po po. harrojnë që ka dhe burra që e mbrojnë atë grue. Po harrojnë këta. Unë e ftoj Vetëvendosjen, bani luftë ndershme. Haxhi Avdyli ti neve s'ka nevojë me na thirr hiç. Absolut, se na nuk jem për luftë. Na jem me laps, jo me luftë. Që i mësuje me luftë, vazhdoni se mirë jemi. Kritikat, kurrë s'kena me nalë. Tradhtinë që i keni bo, se pe mbron ti, kurrë s'kena me hiq prej shpine, kurrë pe Lul Baltë. Haxhi Avdyli, tradhtar, Vjosa Osmani tradhtare. Pik. S'ka kurrfarë sulmi këtu, hiç, absolut. Çka të bëjsh, çka të millsh e korr. Mos qitu pallavra para televizionit. Ne? Nuk shitem. Sepse nëse doni luftë, luftë keni me pas. Jo, ne s'do luftë. Qështu, qështu, le ta marrin këtë mesazh. Nëse doni luftë, luftë keni me pas. Ai kuku, shumë qesharak për, për besa. Ne nuk luftojmë me tradhtar. S'kem nevojë me luftu me tradhtar, absolutisht. Me tradhtinë ja kallzojna me laps. Me kritika. Ne nuk bojmë luftë. Koha e luftës u kon 98, 99. E falënderoj Zotit, po kry. Nëse him te Gjuriqi, ju kallzoj sa herë e keni taku Gjuriqin, nëse him te Edi Rama... Ky ka drejt, kryeministri ka pas ka pas me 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 taku. Kur e ka taku e kanë ditë krejt, edhe ti pe din, a beshe. Por kjo kur u taku kryeministri s'e ka ditë. O tradhtar. Daj senet. Daj senet. Mos i bashko se janë ndryshme. Dy terma ndryshme. Ndryshe është kur u taku me to, edhe ka ditë edhe presidenti, ka ditë, kanë ditë deputetët, kanë ditë krejt. E ndryshe është kur shkon e nuk e din, mrapa shpinës. Ato është i dikujt tjetër, jo neve. Tregoj sa herë keni keni jeni kthy prej Brukselit në takim me Gjuriqin që keni shku te Edi Rama. Krejt rregull, po. Publikisht e jo po. publikisht. Unë s'e di, po që po them po. Publikisht, po, jo publikisht, po, publikisht e ka marrë edhe populli, jo publikisht e kanë ditë polit, politika. Po prapë po danë aty po them që e keni ditë që po shkon, po bisedon. Amo jo, me shku mos e ditë kërkush. Deri që ja zbulun. Këtu është problemi. Bodyguardi i njerkës të Kosovës. Këtu është problemi. Miq të dashur, kjo ishte video për sot. Zoti ju rujt aty ku jeni. Kush s'e ka bo like faqen, me bo një like s'i kushton kurgjo, kështu që takohem për çdo ditë. Edhe ju përshëndes, mirupafshim miq.